Të nderuar të pranishëm, mirë mbrëma dhe mirë servës. I nderuar i kryetari komunës, zotri Bekzat Sinani. I nderuar i përfaqësuesi Ministrisë së Sportit, zotri Muarrem Sahiti. I nderuar i kryetari Federatës së Futbollit të Kosovës, zotri Fadil Vokri. Nën kryetari Federatës, Agim Ademi. Kryetari Lidhjes Rajonale të Sportit, zotri Malazog Hoxha. Familje nderuare aktivistit të palodhur, zotri Afrim Berisha. Përfaqësues të subjekteve politike, qytetarë të nderuar, zonja dhe zotri. Fillimisht me lejoni të falenderoj të gjithëve për prezencën tuaj në emrin tim personal dhe në emrin e organizatorëve të kësaj mbrëmje. Besoj që secili prej jush e dini arsyen se pse jemi mbledhur këtu sonte. Të mundohemi ta çojmë deri në fund atë që i ndjeri Afrim Berisha ka dashur gjithmonë, ngritjen dhe fuqizimin e klubit futbolistik Dardanë. Ai ka punuar jashtëzakonisht shumë në këtë drejtim, andaj shpresoj që këtë gjë ta kthejmë në realitet. Por normalisht këtë gjë nuk do të mundeshim të arrinim pa ndihmën e dashamirësve të sportit e njerëzve vullnetmir, që na ndihmuan që nga krijimi i klubit e deri më tani. Nuk mundemi ta lëmë pa përmendur edhe ata që mundësuan realizimin e kësaj mbrëmje. Zotrin Azim Berisha dhe Gjemajl Ferati e Besnik Mamuti, pronar të restaurantit Orkidej në Firinza. Falënderimi veçantë shkon edhe për artistët e cilët nuk hezituan për konfirmimin e tyre në këtë mbrëmje. Pa dashur ta zgjasim më tepër, unë do doja ta ftoj në skenë kryetarin e klubit, zotrin Jakub Berisha, për një fjalë rasti. Faleminderit për fjalën, ju përshëndes gjithëve, ju përshëndes në salë. Besoj që kjo mbrëmje do të jetë përmbledhje një mbrëmje për të gjithë sportistët e Kemenës Kamenicës, posaçërisht në të mos i lëmë kalush këni. Edhe kryetari i Federatës së Futbollit Fadil Vokri, kryetari i komunës Bekzat Sinani dhe gjithë pjesëmarrës të tjerë. Unë për më zgjohet më shumë në lëmë hapsirë të qëtëve, ju uroj një mbrëmje të mirë, ju dëshiroj që të kanë në sëmë mirë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zotri Berisha. Kjo mbrëmje do të ishte edhe më kompletuar nëse zotri Vokri do të ngjitej në skenë për një fjalë rasti dhe më pastaj bashkë me zotrin Berisha. Ti japim edhe mirë njohje që kemi në për sot. Federatës së Futbollit të Kosovës, Dikspori, do t'i falenderoja artistët tonë, Sabri Zulloj, Shkëzën Tishi, Muhammed Sejdiu, që kanë planuar pa kur farë kompenzimi, të bëjnë këtë mbrëmje më madhështore dhe të ndihmojnë klubit të Dardanë. Pastaj, institucionet si shesh kërëtëroj komunës, deputeti Ahmet Rëshufi, dhe të gjithë përfaqësues të partive politike këtu. Në qenë zonë agendën e komë sonde shumë të nëzonë, po të aknasin që s'poku disa minuta të ndoj me juj, edhe di që unë e këmë hukë ma shumë të sesion këtu me shokë të vijë artistë cilët në kanë kënosë të gjithë, anë e kanë dhe Europës, edhe unë edhe një herë i falenderaj, ndërsa klubi Dardanë i dëshiraj shumë sukses edhe në të në falenderaj. Shëndes dhe t'i falenderoj të gjithë këngëtarët të cilët pranuan sonte të jenë me ne. Zotri Sabri Fezullahu, Muhammed Sejdiu, Shkëzën Jetishi Xheni, Ganimete Berisha, Nexhat Joasi dhe vajza Afrim Berishës, Eda Berisha. Gjithashtu, faleminderit. Tani është rrava e shpërndarjes së mirënjohjeve, ku do të jetë bashkë me ne zotri Sinani. Dhe ata të cilët janë për shkëzën. Fillimisht mirënjohja
parë do të shkoj për familjen e Afrim Berishës. Ftojm Edën, Eda, Tamarate. Miro, miro. Tani vjen zotri Imer Bajram. Thank you.
më dalë mirë. Tani vjen zonja Ganimete Berisha Taman. Video. Dhe mirënjohja fundit për sonte shkon për kryetarin e komunës zotri Bekzat Sinan. Me gjithë vullnetin më të mirë që të organizohet jetë një mbrëmje e mirë, ju shumë e keni zbukuruar dhe keni zbukuruar dhe keni dhonë shumë rëndësi veçantë që keni ardhur sonte për këtë nismë, sepse kjo do t'jetë vetëm nismë për të ndihmuar klubin futbolistik Dardanë. Dhe këtë klub e ka një histori, sepse një mik i imi dhe mik i imi këngëtarve, Nas Berisha, e ka patur një vlla që e ka patur emrin dhe ka emrin dhe do ta ketë Afrim Berisha. Zoti Afrim Berisha ka qenë, si me thonë, punëtor i palodhshëm dhe përkras i palodhshëm dhe tifoz fanatik i klubit futbolistik Dardana. Dhe në kohën kur klubi futbolistik Dardana ka filluar në garat që janë organizuar të bije për shkak shumë shkaqeve. Prapa i ka qenë Afrimi që ka rinë gjallë, natyrisht me ndihmesën e gjithë njerëzve që kanë jetuar dhe jetojnë këtu në Dardanë, dhe klubi prap e ka marrë vetën. Dhe do me thënë kjo mbrëmje është sikur ai, edhe pse ka shkuar dhe do t'jetë gjithmonë, emri dhe mbiemri ti, është nismëtar, por që e kanë rinë gjallë këtë dëshirë flaktina për dashurinë që ka pasur për klubin futbolistik Dardana. Zotri Gjema, Zotri Gjema Ferati nga Ferizari,
që është së bashku me vllazit Mahmuti, që janë sonte këtu, që jetojnë në Florë. Johan Cruyff dhe populli shqiptar dhe historia e popullit shqiptar e ka patur dhe ka një fatin vot. Dhe, kryetarin e Federatës Futbolit Kosovës, në kryetarin Zotin Ademin, Zoti kryetarin Fadilin, Zoti Muaremin e Departamentit Kulturës, Ministrisë Kulturës, Zoti Malazogun, për sportive regionale, i përshëndes nga zemra shumë gjithre që kanë ardhur, na keni smaduar të mbrëmje. Fadil Vokri është i lapit, së është i gjatërës. Fadil, falimderit shumë, Muarem Adem, Zoti Malazogun, falimderit shumë. Na tjetër këtë zemër këtë, asë një fjallë nuk u thati veshjike, pa për shëndet, sa shumë lartë nuk u thamë, beta pa shpirë, pa ty këtë jetë, jam të mirë. Se vetë në gritën njerëzit, është. Kjo se e marësia jona, që në gritën gjithë në këmë pa ju thonë, në pandejnë nga zemrë, është. E da hajtë zemrë e gjatit sa gri, hajtë zemrë që e shepë sot e tua njerëzit, e da. Tu po shifë e zemrë e me tene të papër, da. Tu shka qenë babi ju, hajtë e da zemrë, hajtë. Hajtë me halën. Zemrë e jenë që halë është këtu, që vajza e të gjagjit kanë është këtu, edhe ti do të të ndosh pashtë. Mi nëmën gjithve dhe mirë se keni ardhur sonte në këtë mbrëmje, dedikuar në këndirit. Afrin dhe Rysha, vallë të në pra. Falenderoj special pra këngëtarët shqiptarët e stradës që kanë pranuar fesën tonë. Në veçanti falimderimi pra i takon edhe vllautin Nazim Berisha dhe krye të restorantit Orhidej në Ferizaj që kanë ardhur special nga Florida Amerikës
Për ta madhe shtu këtë program sonte, falenderoj shumë familjen time, pra familjen e Avrimit, shumë falenderit, special juve dhe ne jemi shumë të knaqur që amanetin e Afrimit po e qojmë vend, që klubin Dardona ta ndihmojmë ta jetim për para, sepse këta të ri kanë nevojë për ndihmën tonë dhe kontributin tonë, sepse dhe gjithë ditë jam të nga gëzume fitorët e tyre e që presim tjerë me ligën e parë Kosovës. Një falemderi shumë para juve, me një kanë shumë të bukur unë dhe Eda Berisha, e që speciali kena dhe vajzën e Nazim Berishës nga Gjermania. Unë kam qëtë këto me më shtinë mes mu, e? Po, jenë të gjithë më të rëndë, jenë që këj rast, për shkak që... Përrujmë që të kaloni sa ma bukur sonë të ju falimderit shumë, një lumë shikë kohë që këni ardhur sonë të këto. Falimderit shumë, e përshëndet speciali dhe drejtorin, pronarin e hotel, restoran e Hunës, edhe e përgëzoj për këtë salë ka që bukur që e kam në renovu, dhe me një menu shumë të begatshme, ju rrujmë suksesën pun, fat dhe shëndet, falimderit shumë. Thank you.
Pe kundo qofsh i trojnë dhe shqiptare, falemderit shumë për dashtina dhe respektin. Mosarëm e për shëndetë dhe kolegët e mi, që jëmë rritë me kongër e tynë, Sabri Fizullahun, Shkërzen e Tishën, Mohamed Sejdiun, Imer Bajrami. Falemderit shumë të zemrës. Shkojmë pa u mërgohë dy ose të një kongë, dhe që për shqefë e ju. Falemderit shumë. A në shkojnë me të parëm, kongër e duga gjinit që e për shëndetë, Everyone.
kanë, si ajtë që rovalin Ti të ndove, po jo nuk rovalin Një alti brez, sa her e qes Bujro më shkase, ty jo ka pes Ma që në linje në rriti nana Thash që jetoj, edhe kur vrana I gjallë ju ani, si qëm të troje Mirë shkërzeni, Shqipni si vëndroje Jam sa një malë që se trem stuhia Mirë një lufte, i prima dhia Nuk më gjenë tok, një plum i shkam Se trupin të me maj kratë të Gjin, e sa të mblash dhe qa na e din Në roshkije, sa do që jeni Se t'kash ti në fëm, lu anje shkën zeni Në duka gjin në heu, po mi e zani Po jam shkën zeni, e jam lu anje Po jam Kosova, e jam Shqipnia Po jem një drezo, me ty altia Jem rritë një ufte, jem rritë për pache Ti babi rritë, su frejve si guri Moskaj për mu, pashat në gjyru flamuri Asa e mirë është për jetësia Me shumë dëshmoshe i pas Shqipria Me mujt me lindë dhe njëher me dek Beqat Kosova i shka mos e brek Mos një lejoni, shkijen qakorë Se sot vina ty, po nesë në borë Pash platën të më qërë jeli si drini Pashat gurë që u dy ku fini Kur të shumë vitu, e bjen kastina Kosova ka fale, po fal haradinaj Okay, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
ime, se sucar ne vol benzii. Se ciucat ne vor te zi. Forme codi no poso ti ce ho mazi trimini. Forme codi si como so ti ce ho mazi trimini. Adinosi ha!
është në qonë Sa të si të mirë dhe më varet të qonë Nuk të gjithë që si tratia i ote Në varë të veqoj Se mra i me të malkoj Ti është në qonë Sa të si të mirë dhe më varet të qonë Nuk të gjithë që si tratia i ote Në varë të veqoj Let's go.